Polemika rreth hetimit të një seriali killeri që potron ditëshullin. 7 gra dhe vajza të humbura të vrara, disa trupa të pajetë të gjetura në fund të një liçeni. Rasti i serialit killer të parë në Kipro potron ditëshullin, jo vetëm nga pikpamja meskine, por pasi kjo çështje nxori në pa një mos funksionim të policisë e akuzuar për indiferencë kundrejt emigrantëve. Që nga mezi muajit prill, mediat shqipriote i kushtuan një vend të veçantë në kryetituj dhe editorialet e tyre e surisë hetimit për 7 vrasjet e pranuara nga Nikos Metaksas, një oficer i ushtrisë i moshës 35 vjeç. Për shqipriotët zbulimi një seriali killer brenda rrethit të tyre shoqëror është diçka e pazakontë. Ky është rasti i parë që prej pavarësisë së ishullit në vitin 1960. Thekson Andres Kapardis, kriminolog dhe pedagog i merituar në Universitetin e Kipros në Nikosi. Deri në momentin e dhënjes së dëshmisë së vrasësit të dyshuar, viktimat, 4 shtetase filipinase, përfshirë nënën dhe vajzën e saj 6 vjeç, një rumune dhe vajzën e saj 8 vjeç, si dhe një grua e identifikuar nga Nepali, rezultonin të zhdukura. Policia kishte mbyllur shumë shpejt dosjen e tyre në mungesë të provave. Sa më shumë po avancon hetimi, aq më shumë zbardhet çështja se policia i ka neglizhuar kërkimet pasi bëi fjala për gra emigrante. Denoncon pranë medias Maria Mapourido, një qipriote 43 vjeçë.